Nëruar shikues, për shëndetje, jeni me edicionin e lajmeve këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot mbahet ceremonia e hapjes ushtrimit më të madhë ndërkombëtar, ushtarak, në rajonin e Ballkanit Defender Europe 23, ku Kosova është një kokëqire e kësaj ngjarje të madhe historike. Në këtë ceremoni do të marrin pjesë presidentja Vjosa Osmani, kryeministri Albin Kurti, ministri i mbrojtjes Armen Demehaj, komandanti i FSK-s Bashkim Jashari e shumë personalitete të tjera vendore ndërkombëtare. Ngjarja do të zhvillohet në sheshin Skënderbeu në Prishtinë dhe do të transmetohet drejt për drejt nga Radio Televizioni Publik i Kosovës. Stërvitja Defender 2023 do të zhvillohet nga data 21 maj deri në datën 2 qershor dhe përfshin më shumë se 7000 anëtar të shërbimit të SHBAS dhe 17000 trupa shumë kombëshe nga më shumë se 20 vende aleate dhe partnere. Task Forca Jug tashmë është plotësuar edhe me ushtarakët amerikanë që i bashkohen trupave nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut. Prezenca e Forcës së Sigurisë së Kosovës e bën këtë strukturë edhe më të veçantë. Në Defender 2023 do të marrin pjesë trupat amerikane dhe ato të NATO-s. Stërvitja do të drejtohet nga Komanda Evropiane e SHBA-ve, ku do të demonstrohen aftësitë ndërvepruese të Shteteve të Bashkuara me ushtritë aleate dhe partnere të NATO-s. Edhe ministri i mbrojtjes Armen Demehaj ka folur për organizimin e ushtrimit më të madh ndërkombëtar Defender Europe 2023. Ai tha se për të arritur në këtë ditë janë bërë investime në pajisje dhe sisteme të armatimit si asnjëherë më parë. Më shumë se një vit përgatitje intensive për realizimin e suksesshëm të këtij ushtrimi. Investime në pajisje dhe sisteme të armatimit, investime në infrastrukturë, trajnime, stërvitje e shkollime si asnjëherë më parë, shkroi Mejaj. Ministri Mejaj theksoi se ushtria e Republikës së Kosovës është gati të bashkohet familjes së madhe të NATO-s. I dërguar i SHBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar në një deklarim ekskluziv për RTK-n nga Podgorica, ka thënë se Kosova duhet sa më shpejt të nisë draftin për asociacionin, kurse Serbia ta zbatoj marveshjen. A i tha se SHBA pret hapa konkret për asociacionin, i cili nuk duhet të jetë në kundërshtim me kushtetutën. Zotje Escobar, cilat janë pritje tuaja për marveshen në ndërmjet Kosovës dhe Serbis e cila nuk po zbatohet tani? Më duhet të them se asnjëra s'po zbaton marveshje, më duhet të them që ne duhet të ecim përpara me të gjitha elementet përfshirë dhe specifikisht asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ne po presim versionin e Kosovës për statutin e asociacionit. Kjo duhet të bëhet tash. A është ky hap i parë që duhet bërë? Jo të gjitha duhet bërë, por është përgjegjësi kryesore Kosovës që të jetë përpara me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Çka duam ne si SHBA është që statuti për asociacionin do të duhet kryer sa më parë, por shpresoj që kjo të bëhet së shpejti. Edhe prezidentja Vjosa Osmani, cila mori pjesë po ashtu në inaugurimin e prezidentit Malazijas, ka thënë për RTK-n se Kosova nuk u ikën obligimeve, por ka kërkuar nga ndërkombëtarët që t'i bëjnë presion Serbisë dhe të mos kërkojnë nga Kosova diçka që nuk është në marrëveshje. Ajo i është përgjigjur edhe ultimatumit të listës serbe për Veriun. E në një komunikat nga presidenca, thuhet se presidentja Osmani është takuar me Gabriel Escobar, të dërguar në posaçëm të SHBA-s, e në të cilin takim kanë diskutuar për zhvillimet e fundit në Kosovë e rajon, me fokus të veçantë për zbatimin e marrëveshjeve me Serbinë të arritura në Bruksel dhe në Ohër. Presidentja Osmani ka theksuar se Kosova përbën palë konstruktive dhe ka potencuar se zbatimi i marrëveshjeve duhet të jetë i plot, ndërkohë që duhen parandaluar përpjekjet e Serbisë për ta minuar zbatimin e tyre. Dje në Podgoricë është bërë inaugurimi prezidentit të ri të Malit të Zi, Jakov Milatovic. Prezidenti i zgjedhur ka bërë betimin dhe ka marrë detyrën e prezidentit të Malit të Zi para deputetëve në Parlamentin e Malit të Zi për një mandat 5 vjeçar. Milatovic para deputetëve konfirmoi angazhimin për antarësim në BE dhe në NATO. Në inaugurimin e prezidentit Milatovic, krahas liderëve të tjerë të rajonit, ka marrë pjesë edhe presidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Presidenti Osmani ka theksuar se pjesëmarrja në këtë ceremoni është riafirmim i përkushtimit të vazhdueshëm për miqësi dhe bashkëpunim në rrugën e përbashkët euroatlantike të Republikës së Kosovës dhe të Malit të Zi. Në këtë ceremoni ka marrë pjesë edhe i dërguari i SHBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar.
Ndërkohë në Luksemburg po mban sesioni pranverori i Asamblesë Parlamentare të NATO-s, në të cilin po përfaqësohet edhe Kosova. Deputeti Dritën Hyseni ka shkruar në rrjetin social Facebook duke thënë se në këtë takim po diskutohet avancimi i proceseve të përfshirjes sa më të madhe të shtetit të Kosovës në institucionet dhe mekanizmat euroatlantik, si dhe ngritja e nivelit të delegacionit të Kosovës në Asamblen Parlamentare të NATO-s me status të një vendi partner, ashtu siç na takon hapat dhe progresin që përbën Ministria e Mbrojtjes dhe Ushtria Kosovës drejt përmbushjes së standardeve të NATO-s e të tjerë. Sot bën 24 vjet nga masakra e Stagovës së Kaçanikut. Me datën 21 maj të vitit 1999, ran heroikisht shumë dëshmor e martir të luftës, derisa kjo datë do të mbahet në mendje edhe për shkatrime dhe djegje të shumë shtëpive. Nga 180 shtëpi sa kishte ky fshat, paramilitarët serb dogjën dhe shkatruan mbi 90 shtëpi. Për shënimin e kësaj dite, Këshilli Organizues në bashkëpunim me Organizatën e Veteranëve të Luftës së UÇK-s dhe Komunën e Kaçanikut organizojnë manifestimin përkujtimor në fshatin Stagov, duke filluar nga ora 12. Pas përmbylljes së manifestimit, do të bëhen homazhe në kompleksin memorial të varezat e dëshmorëve në Kaçanik. Të nërruar shikues, ishin të gjitha informacionet të përgatitura edhe për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe informacionet më treja të ditës, do të takohemi në edicion nërës 11. Faleminderit për vëmendje, mirupafshim.